Përshëndetje juve në studio dhe gjithë shikuesve të nderuar të Radio Televizionit të Kosovës. Atë ju drejtohem si ministër i vërtet apo si kryetar sindikate, se vendimet e tua shpesher i kanë bisënduar vendimet e qeverisë. Me ministër keni qenë ju se sa, ministrat e arsimit formalisht. Keni dhënë një paralajmërim për protestë të hënën, se nuk duhet të vijojë mësimi. Nën pretekstin se duhet nuk e di, por mua antarësia që më ka votuar dhe zgjedhur me shojë si kryetar të zbashkut dhe unë ndihem krenar që jam, sa i takon pyetje suaj i nderuar Ridvan, mund t'ju them se gjatë gjithë kohës kemi bërë angazhime, kemi bërë përpjekje, kemi bërë komunikime institucionet e shtetit, e në vazhdimësi edhe me antarësin tonë, të herën kemi pas takim me kryetarët e niveleve komunale dhe të universiteteve, tërsa sot kemi pas një takim kogjat e gjatë me këshillin drejtues, që është organi me i lartë i zbashkut, mes dy kongreseve dhe kemi analizuar situatën ndërsi në ashtim. Me thuaj argumentin, kryetar Jashuari, me thuaj argumentin logik në kohë pandemie, në kohë kur vendi pritet të mbaj dhe zgjedhjet jashtëzakonshme, a mund të përdoreni si karburant elektoral për njërën ose palin tjetër në këtë momentum? A keni menduar mirë të? Jo, sepse kërkesat tona nuk janë të tanishme, ne që në fund të vitit të kaluar i kemi bërë me dje dhe kemi pas takime me ministrin Lika dhe zëvendës ministrin Regjaj, pashtu i kemi dërguar letër kryeministrit Hoti me dy kërkesat tona aktuale. Njëra është që edin opinioni gjatë kohës së vitit kaluar shkollor, kur kemi mbajtur mësimin online, nuk kemi pas kërkesë të tillë, por u pa se edhe sektori arsimit është i rëzikuar dhe gogja i prej për madje shifrat kanë treguar se kemi pas një rritje të vazhdueshme të të prekur me Covid dhe është natyrshme kërkesa jonë drejtuar kryeministit Hoti që ai të gjejë mundësi të takohet me ne dhe të shohë bashkëresht të mundësinë për të ndihmuar në këtë sektor me një të shtesë kanë pagave. Dhe kërkesa jonë tjetër shumë legjitime është pasi e keni gjetë momentin elektoral. E keni gjetë momentin elektoral. Po pse ti bllokoni? Kërkesa jon ka qenë e ditit kaluar kur nuk është shkuar. Kërkesa jon që ti rriten rrogat mësimdhënësve për 100 euro. Apo kemi kërkuar një mbështetje shtesë për hir të rrezikueshmërisë, e cila është dëshmuar me shifrën tepër të lartë dhe madje kjo shifër tepër e lartë të prekurve me siguri kanë ndikuar te Instituti i Shëndetit Publik dhe te Ministria e Shëndetësisë që të sjellin atë vendimin për shkurtimin e gjyqësorit të parë apo periudhës parë dhe ne kemi një kërkesë legjitime sepse kemi diku një numër të madh të prekurve dhe ashtu siç është ndihmuar sektorët tjerë për hir të rrezikueshmërisë, ne nuk jemi kundër që të ndihmohet shëndetësia dhe të armët dhe policia, por kemi kërkuar një legjitime që qeveria të ketë një veshtrim edhe për ne. Dhe nga ana tjetër, ajo që na ka bërë që a mund të perceptohet si për grevë është edhe kontrata kolektive. Komisioni përbashkët mash zbashk ka punuar një kohë gjatë dhe ka arritur marrëveshje për të gjitha pikat e tekstit kontratës dhe i mbetet vetëm vullnetit të mirë ministrit Likaj. Nëse kryeministri Hoti ulet me zbashkun dhe ministri Likaj e në nënshkruan kontratën dhe bashkërisht mundohem të gjejmë një zgjedhje edhe për një mbështetje materiale karshi pagave, atëherë çdo gjë do të jetë në rregull. Këshilli drejtues sot ka vendosur që periudha e dytë apo zgjedhori i dytë të fillojë me 18 janar, por gjatë javës së parë ne do të komunikojmë prapë antarësinë, duke pritur me të drejtë që institucionet mos të ikun dialogut, por të ulen e të bisedojnë me ne në mënyrë që bashkërisht të shohim mundësitë për një mbështetje buxhetore, po, pse jo, pasi që kontrata është e kryer edhe të nënshtrohet. Valdet Osmani ka ndërhyrje këtu. Po. A janë më të rrezikuar fëmia a arsimtarët? Zbashku, si pas informatave që i huazon nga taskforcat, sidomos nga taskforta qendrore që është angazhuar në mash, shifrat bie fjala nga 19 nëntorit deri me 14 dhjetor, flasin se të prekur me Covid kanë qenë në këtë periudhë, vetëm këtë periudhë 2301 në simulencë dhe 1740 në nxënës. Ne që në fillim edhe kur kishim apeluar se fëmijëve kanë 100 euro shtesë, e kemi bërë
për të krijuar kushte të sigurta edhe për nxënësit, edhe për shëndetin e fëmijës, ne kemi 100 euro. Po ti jesh i përbashkët dhe rreziku është i përbashkët për të prekur me Covid. Ja shari, pra pse s'po vini me kërkesë, ata sa janë prek mi rimbursu. Pse s'po vini me kërkesë, ata sa janë prek me Covid mi ja rimbursu shpenzimet. Valdet, kam një pyetje të fundit. Kam një pyetje të fundit, vazhdoni dialogun. Javën tjetër do të filloj mësimi, ja shari. Valdet. Valdet. Valdet, të lutem. Për t'i dhënë hapësir edhe... Valdet, të lutem, me le ta marroj këtë intervistë. Të lutem. Jashari, mësimi do të filloj të hënën, apo jo? Por ka alarmuar se mund kemi të lëshë nëse institucionet nuk ulen për të biseduar... Jashari, mësimi ja do të filloj të hënën, apo jo? Si pas sindikatës. Po, sa i takon së bashkur, po unë e thash këshilli drejtues, duke i analizuar gjitha çështjet, i jep edhe pak hapësirë me tutje dialogut, për dy çështje që po them janë lehtë realizueshme. Në 18 janar, periudha e dytë, apo si që mi mësuar t'i themi zgjedhori i dytë, do të filloj për institucionet vjetar dinë, se gjatë asaj kohën e do të komunikojnë, dhe jemi në pritje që dhe kryeministri në detyrë votit dhe ulë, bisedoj me ne për kërkesën e parë dhe jemi në pritje të arsyeshme që pasi gjitha çështje procedurale janë kryer për kontratën ministri Likaj tani shkruaj me një të monit vogël para mediave. Kërkesa tuaja duket se kanë vokacion edhe ultimativ, por zoti Ashari, ju në gjithë historikun tuaj të angazhimit sindikal më tepër keni pasur duket fuqi ekzekutive në raport me qeveritë të ndryshme. Jeni dukur si ministri real i arsimit i keni qenë ju. Thuaj se jo simbolikisht. Jo. Tash, a jemi në kohë zgjedhjeve, do të shkoni, do të lëvizin në ndonjë parti apo jo? Ju ka trokitur dikush ndër, ju ka ftuar për të aderuar në ndonjë parti? Jo. Jo, dhe nuk do të bëj këte, unë e ndjem krenar që e kam besimin e punëtorëve të arsimit, opinioni nëse do, edhe analizon përbërin e antarësisë së zbashkut, letë mund të di se në zbashk janë të përshirë të punësuarit që nga qërë dhe në universitet në jemi të vendishëm se në këtë shtrirën tërë Kosovën kemi antarë që aderojnë në një parti të tjerë në parti tjetër për kjo frimë nuk bërë. Bërë minister më mirë me shakope dhe mjashari. Në zbashk, të përdojtë jemi zbashkut dhe varsisht nga qasja që e kanë partit dhe nga qasja që do të kenë institucionet reja, ne ose do të kemi dialog dhe mirë kuptim, ose do të kemi përplasje dhe greva, sepse greva është armë legjitime e lejuar edhe me konventa ndërkombëtare dhe me ligjin për greva të Republikës së Kosovës.